tje, përshën e tje. Dhe tje kalamaneve, sot do lajmë lodra dhe dush, I në kalamelve, ylber. Gjete, unë e vune po vajtë pepa gjoja. Okej, përshën e tje, Sofia. Tashire dhe do të zerim të lodra. Tani do vazhdoj me dushin, atëherë. Jo, do vazhdoj t'i fshinim. A, do t'i fshinim? Po. Okej. Zeri kalamele, t'i lejmë këtë pepe bala u rogi. Okej, dhe të një lojën që përkeni në mundja ju dhe njërë në e stoni të lojën. Se të një të shkatë një herë lojën për të të përkene, shë vetëm për të vejtë. Okej. Ju pojnë gjirë një njërë të karamele. Po, do t'i fshin lodrat. A dini karamele. A të ju dhe i fshini lodrat me këtë? Po? Qifni të. Po, do t'i fshifë me të karamele. Ki di lejë? M&M. Pastruam tasin, e kemi tasin bosh. Qëfar do bëjmë tani? Do fshim lodra. Do I fshim lodra dhe të të brënda? Ka brënda Sofia futi prap karamele. Jepi Sofia me I karamele të futi brënda. Bravo! Për e kemi posh, dhe I. Hello! Bravo, gota! E kemi, I lardo. E futet shumë tani, janë shumë të mdhaja. Prindrit. A, janë prindrit. Prindrit janë të mdhenjë. Po, se... Kute një tani, idhe një të brënda, idhe pepën brënda. Bravo! Në soja? Kjo është një lojë shumë interesante për fëmijë. Nga që fëmijë. Eme, kaloj një mbazdite të këndshme në shtëpi me këto lojërat kështu, me këto karamele. Ju do t'i bëjmë gjithë të gjërat e bukura, janë shumë të bukura. Ju I dini që ato janë kaq të bukura lojërat që bëjmë neve në televizionin që janë të bukura. Ne kemi shumë për lojëra për të bukura. Si ka e mrim kanali jo me këtu? Isabel&Sofia-vlog. Poi da un. Okay. E mbushët këtë pishinën plot. Po. Se ky tasi tani është bërë si një pishinë. Okay, kali, kejdem. I bëm një gjerë kështu që shikojmë gjithë Aurora siç e kanë prishur plotën. Okay, dhe ky. Ja harova emrin këti që e ka ky. Kush? Ky personazh I kukullave. Ja harova emrin si quhet ky. E dini që kjo ka një kurdisje mbrapa, kurdisje çik ti Isabel? Edhe bën një gjë ky. Dhe vit duart. Ka dhër blabë. Ka dhër gjuën, moj. Vezë. Dhe këto I përzim pak shtu me dorë. Dhe tani... Tashi... Regonin që këto e emrat e këtyre, këj kush është këj Sofia? Vafa! Rubble! Bravo! Hi Rubble! Njone supës... Tani e bëtë si shup, si sup. Po, kjo është me sup me kalamar. Mami, jo mami! Të përqen kalamar? Po, qaj një rushe. Më të rego një që kush është kjo? Irushja. Irushja. Leve do gatun. Kjo është kjo, Sofia? Bija. Princesha Aurora. Aurora. Po përse a këni e që fustanin Aurorës? I ka me që fundin. Dhe të heqim edhe Olafin. E heqim edhe Zumën. Dhe ngeli bosh. Ka më këtu gjithë? Jo. Atëherë do futim Aurorën. Aurora do futet edhe do lahet. Ushtria e poni vill. My little pony.
Kemi fshehur disa personazhe dhe ne tashi do t'i gjejmë. Ne si njohim se kush janë? O, ka bajrushe. O, ka bajrushe. Kështë një bukur. Dine pepa. Qa ka për ti? Pepa. Kapur, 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 kapur. O, ka për labë. Po t'i jetë? Lafa. Zdubër. Shata, jam, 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 jam. Po i ma i lafu, lafi. O, lafi. Ku është Olafi te kush personazh? Te Elsa. Te Elsa, te Frozen. Nuk kam personazhe të brënda. Mirupafshim tani ta mbyllim videon? Po. Mirupafshim Isabel. Mirupafshim. Mirupafshim Sofi. Mirupafshim. Mirupafshim Isabel. Mirupafshim Kale ma ju doa shumë se na ta videon tjon. Mirupafshim, shihemi në video të tjera. Shihemi në video të tjera. Po. Shihemi në video të tjera. Po. Pafshim. Çfarë po bëni ju këtu? Ne po grym, e të gjejmë pastaj. Seriozisht e keni ju të dy? Po, të gjejmë pastaj. A ty do e gjesh tesarin, mos gjej ndonjë gjë tjetër që s'duhet. Unë do gjej një logër atë. Vërtet? Do gjej një bark. Wow. Unë gjej një lodër që e ka umbur mjeri e kam shirë kjo koferja. E kanë fshehur aty edhe ta gjesh ti? Po. Po qëfar janë thesarët? Ja që kanë lej, ka shu gjëra që janë të shkelqej. Wow, e ku si fsheh thesarët? Di gjëti? Ja. Jo? E fshin a i du. Piratët? Piratët. Apo piratët i kërkojnë? Të të kërkojnë. Të sarë. Ujde, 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 babi. Të sarë. Ujde, të gjithë të sarë të bukra. Unë s'kam që të asë në e. Ujde, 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 ujde. Po pëse mi këtu gjithë në të sarët? Po, ujde, ujde, ujde. Po frynë ka erë. Po e dikë. Vëdorë. Si do më fërë, a i dikë. Bit by the head. Kna që duke u shgryer mirë e mirë. Të flasim anglisht? Flasim anglisht. Bëm një video anglisht. What are you doing, Isabel? I need to find treasures. Oh, you need to find... I am the pirate. You are the pirate? Yes. Wow. I claim to be, I bëm the pirate. Do bësh ti? Po. Si a i pirati i zi, si e ka emrin a i? Pirati i zi, po. A i pirati i zi është i mirë apo i keq? I mirë. Është i mirë? Po, është shofi mëve në televizor. Tu ka shumë gura, nuk e di se ka shumë gura. Po i kanë hedhur gurat njerëzit. Ne duhet t'i hapim, te duhet t'a dikim, dikim, dikim. Po, po, pasaj duhet t'a mbyllësh ti këtë gropën që po hapë. Do t'a mbyllë prapë, ku gjithë thesarin do t'a mbyllë. Okej, po nuk gjithë thesarin që do bësh? Do dikë prapë e veteve, teve, teve, te, pasaj do t'i mbyllë. E bora fesalin e qova në shpje, hata e venoj. Oke. Do t'i jemë fesë.